Parlament, në bashki, apo qoftë edhe në presidencë. Do t'i uroj me njerë mirë sa ardhjen nga Partia Demokratike, zotit Gazmend Bardhi, më mbrojnë dhe falimderit që jeni këtu, dhe drejtorit Gazetës Liberale, Ervis Iliaza. E fillimisht, zotit Bardhi, si komentoni këto deklarata të presidentit Republikës, aq më tepër që presidenti Meta ka hedhur dyshimet forta se kriza politike në Shqipëri është e nxitur nga jashtë. Së pari nuk është asgjë e re mbi deklaratën e presidentit Meta që kritikon opozitën për dorëzimin e mandateve. Sigurisht që ky është qëndrimi i presidentit Republikës. Ne kemi bërë qartë qoftë arsyet, qoftë rrethanat që detyruan opozitën në politike në vend për të dorëzuar dhe për të bërë atë akt të pa precedent të dorëzimit të mandateve. Sigurisht që presidenti në rolin e tij si kreu i shtetit gjykoi unë nuk mund të mbaj një qëndrim të ndryshëm nga ai që ka bërë publik sot dhe në fakt e ka përsëritur nërvjushme edhe më parë. Ajo që do duhet të marim nga deklarata e sot me presidentit është që po në Shqipëri ka një krizë të madhe për fajsimi. Sot kemi jo vetëm krizë për fajsimi, po kemi krizë kushtetuse dhe institucionale në vënd për shkak se mungojnë disa për institucioneve që mbajnë shtetin këmpë përfshirë gjukatën kushtetuse, dhe janë bërë jo funksionale disa institucionet tjera, si që është parlamenti dhe së fundmi edhe 61 bashki. Zoti Iliaza, i Partia Demokratike, a duhet të mbaj përgjegjësi për këtë munges në institucionet kërësore të vendit? Të kujt munges në shiko? Ajo që tha presidenti pa ka shumë... Qëfar përgjegjësi e ka Partia Demokratike? Po sigurisht, gjithë aktorët politik në një vënd kanë përgjegjësitë e tyre. Dikush më shumë, dikush më pak, pas kush nuk mund të përjashtohet. Qëfëse do thosha të kundërën, do gënjeja dhe do gënjeja në opinionin publik. Ajo që tha presidenti ose ajo që kuptova unë sot nga deklarata ose konferenca për shtypje presidenti me gazetarët, ishte praktikisht presidenti tha që ne jemi pa një rend kushtetues. Dhe në fakt jemi pa një rend kushtetues. Nuk mund të ketë një vënd një rend kushtetues, ku mungojnë gjukata kushtetuse, që s'ka kushta mbroj atë. Pra praktikisht sot në Shqipëri nuk mund të flasësh për një rend kushtetues. Në këtë kuptim, alarmi që ngriti presidenti Republikës, ishte në këtë drejtim, gjykojmë. Fut këtu pastaj dhe përfajsimin, krizën e përfajsimit politik të një parlamenti, jo me numrin e caktuar në kushtetut të deputetve, me deputet me një opozit që quhet opozit e re, në fakt unë një njof koncept të opozit. Opozita një është, nuk ka koncept opozitet e re. Opozit e re, nuk e kuptoj këtë term. Po si ti quajmë ata që janë parlament? Dakord, por nuk e kuptoj. Termin opozit e re nuk e kuptoj. Edhe në këtë kuptim, ajo alarmi që ngriti presidenti, ishte një alarmi drejt, dhe kjo është kriza e Shqipërisë në këtë moment, dhe ajo që duhet fokusohemi ne, dhe gjithë klasa politike shqiptare, është që ta rindërtoj rendi kushtetues në Shqipëri nga e para. Ta rikonceptoj, sepse nuk e kemi. A duhet shqetësohemi ne kur thotë presidenti, kriza është e nxitur nga jashtë? E kam natyrisht për të dy pyetje. Shiko, pa tjetër, në Shqipëri historikisht ka pas ndëryrje të politikave, të vëndve. Shqipëria nuk është se rrethohet vetëm nga vënde që ja duan të mirën. Rrethohet nga vënde që mund të kemë problematika. Nuk është kjo ndonjë lajmë i ri dhe kjo është, unë nuk di ta them se nuk është se kam ndonjë informacion apo paka shumë këto teorit konspirative nuk e besoj, por si mundësi ekziston, sepse geopolitika sidomos ajo balkanike ose e shtrire dhe me gjërë, sigurisht që parashikon ose historia ka treguar që ka pasur dhe ndëryrjet të tjera. Fakti është dhe e mbylla, pastaj e lash radhën zotit Bardhi, ideja është që ne jemi në një moment praktikisht pa arbitër. Të gjitha palët janë në konflikt me njëra tjetër. Dhe në këtë kuptim, duke qënë se s'ka një arbitër, në këto moment, majoranca është me favorizuar të qërqoj agendën e saj për para. Është e favorizuar se ka më shumë instrumente se opozita. Është e favorizuar sepse ka më shumë instrumente se sa presidenti Republikës. Dhe në këtë kuptim, vendimet që po merë majoranca mund të quen arbitrare, po jo se mund t'jen arbitrare vërtet. Arbitrare sepse nuk ka kush institucion që të kufizoj. I vetëm institucion që ka ngellur si kontrol ndaj kësaj majorance, është roli presidenti Republikës. Dhe shpresojmë që bënda muaj do të bëhet funksionale gjykata kushtetuese. Duhet të them dhe një gjë, sepse çdo qeveri duhet ta ketë qartë që demokracia është majoritare, pra funksionon me parimin e majoritetit. Kurse konstitucionalizmi është minoritar, ka lindur pikërisht për të kufizuar pushtetin e majorancës dhe për të mbrojtur pakicat. Në qoftë se ne nuk e kemi këtë gjykatë kushtetuese që të kufizojë pushtetin e qeverisë dhe të garantojë liritë dhe drejtat themelore të njerëzit, atëherë praktikisht jemi
pa një rend kushtetuar. Zoti Bardhi, Presidenti i Republikës foli sot konferencë për shtyp për shampanjë, për raki, për dekorata për Edi Ramën nëse çel negociatat për integrimin, por kalon të kuptohet se ka sinjale për një pakt Rama-Basha. Është e vërtet? Unë nuk e kuptova kështu deklaratën e Presidentit të Republikës. Ajo që unë dua të konfirmoj është që nuk ka asnjë pakt dhe nuk do të ketë asnjë pakt. Pa u plotësuar. Nuk është erezi edhe po të ketë në një pakt, do të na zgjidh të krizë të gjatë. Pa u plotësuar, po nuk është çështje çfarë pakti, nuk është çështje pakti midis dy individëve, është çështje e garantimit të disa parimeve dhe standardeve që të mos kemi më krizë të tillë institucionale, kushtetuese, politike, përfaqësimi siç e quan presidenti në të ardhmen. Pra do duhet jetë një zgjidhje e tillë që e fut Shqipërinë në një rrugë drejt asaj që gjithë dëshirojmë, që është antarësimi në bashkimin europian. Më duhet të them që e dëgjova deklaratën e presidentit, nuk e kuptova se ku e bazon informacionin që Zoti Basha apo Partia Demokratike ka thënë se do të hapen negociatat. Askush nga Partia Demokratike, përfshirë Zoti Basha, nuk e ka thënë këtë. Ajo që ne kemi thënë është që Partia Demokratike dhe Opozita Bashkuar do donin nisjen e bisedimeve për antarësimin e Shqipërisë si një mundësi për t'i vënë më shumë frek kontrolli kësaj qeverie apo për të pas më shumë ndikim në situatën e brendshme në Shqipëri. Ky ka qenë dhe ne lobojmë që të hapen negociatat, sepse është një vullnet i mirë i gjithë qytetarëve shqiptar, pra është një dëshirë e tyre për të qenë sa më parë pjesë e Bashkimit Evropian. Por, për shkak të sjelljes së kësaj qeverie, shanset për hapjen e negociatave gjithmonë vinë duke u zvogluar. Pra ne ishim në fillim... Duke u zvogluar, ndërkohë që ambasadori Gjerman sot ka folur për një okej të Gjermanisë. Ishim me 5 kushte për hapjen e bisedimeve, kanë shkuar 7 dhe të gjitha informacionet tona flasin që nga 7 mund bëhen 9 apo 10 kushte. Dhe kjo tregon për një hap pas në procesin e negociatave me bashkimin Europian. Sigurisht që ne do duam dhe dëshirojmë që tjetë po, sepse nuk është po për qeverinë, është po për aspiratën e qytetarëve shqiptarë për të qenë pjesë e bashkimit Europian sa më parë, por të gjitha dyshimet tona janë që nuk do tjetë një po pa kushte, pra do të shtohen edhe më shumë kushtet. Zoti Iliazaj, në gjatë pyetjes në seancën në Komisionin e Timor, Presidenti Meta ka folur për mundësinë e cënimit të sigurisë kombëtare, pasi gjatë protestave të opozitës, ekzistonte mundësia për djegjen e kuvendit të Shqipërisë. Kush do ta dishte kuvendin e Shqipërisë? Një akuzë për Partinë Demokratike, për element jashtë... Dersa presidenti e ka thënë që është një dokument i klasifikuar... Dhe si ka mundësi që një dokument i tillë nuk i është vënë në dispozicion kryeministrit, për shembull? Po duhet ta kërkoj kryeministrin. Nuk i vjet në dispozicion disa institucioneve kryesore, presidentit, kryeministrit? Po mund t'ja të vënë, të se dim ne. Po pra, kjo është ide. Ne jemi këtu në rafshin e hamendësimeve, ajo që thotë derisa e thot presidenti që ekziston një dokument i tillë, unë nuk kam asnjë arsye që ta vënë në diskutim. Nëse pasaj presidenti i Republikës thot që kam një dokument nga një institucion i sigurisë kombëtare që do ndodhte kjo gjë dhe nuk e ka, pastaj nuk di se çfarë analize bëjmë, po unë gjykoj që e ka. Tani unë dua të ndalem pak tek ai sepse e shoh edhe në pamje këtu te Komisioni i Timor, unë te editoriali im te Gazeta Liberale kam quajtur një Komision i Timor pa objekte timi. Pa objekte timi, keni thënë. Nuk ka një objekte timi ky komision. Pra, po ta vëshëre, ajo që thuhet deri tani është që Komisioni i Timor është ngritur për të vërtetuar nëse presidenti ka shkelur kushtetutën apo jo. Tani, Komisioni i Timor nuk është gjykat kushtetutës. Për vepra penale, thoni ju, për të gjykuar ka apo jo vepër penale. Komisioni i Timor nuk është për të vendosur ka shkelur presidenti kushtetutën apo jo. Se dhe po të shikohet debatin aty, antarët e komisionve bënin pyetje në përmjet të cilave pretendoni se presidenti ka shkelur kushtetutën, ndërsa presidenti i jepte argumentet e ti që nuk ka shkelur kushtetutën. Tani, Komisioni i Timor, mirë po kjo nuk mjafton për të shkarkuar presidentin, se fakti që kanë marrë parlamentin një nismë të tillë, e mendon që presidenti ka shkelur kushtetutën. Se ndryshe pse do ta merrte një nismë të tillë? Mirë po duke qenë se kjo nuk mjafton për të shkarkuar presidentin. Dhe Komisioni i Timor, nga vetë fjala heton dhe veprat penale hetojnë, kushtetuta gjykohet, nuk ka nevojë që të ngresh një Komision i Timor për 3 muaj për të vërtetuar nëse presidenti ka shkelur kushtetutën apo jo. Kushtetuta, dekreti është publik, gjykohet, është konform kushtetutës apo nuk është konform kushtetutës. Pse parashikohet Komisioni i Timor në këtë rast? Sepse duhet të vërtetoj, të faktoj
gjykatës kushtetuese kur të çojë provat dhe shqiptarëve që natyra e presidentit jo vetëm që ka shkelur kushtetutën, por natyra e akteve të tij ka natyrë penale. Ku diun ka shitur territorin, ka bashkëpunuar me armiqtë të Shqipërisë, ka favorizuar një grup shteti, et për këto, nëse ju keni ndërmend impeachment në Shtetet Bashkuara të Amerikës ose në vende të tjera, të gjitha pyetjet e përgjithë janë akuza penale që e bën presidenti. Dhe ndaj quhet komision hetimor, sepse heton, mbledh prova, mbledh fakte, për të vendosur është kushtetues apo jo një dekret, nuk ka nevojë për fakte. Prandaj ky është një komision që më duket absurd në fakt. Tani për të kaluar sërish tek ajo që tha presidenti për sënimin e sigurisë kombëtare, e ka marrë Partia Demokratike si një akuzë ndaj opozitës djegjen e kuvendit? Jo, unë e kam shpjeguar se si ne si Parti Demokratike dhe opozita ndërsi kemi lexuar deklaratën e presidentit. Presidenti ka folur për qartësisht mbi këtë rrethan. Sigurisht që unë nuk kam informacion apo dieni se çfarë përmban dokumenti i klasifikuar, sepse ai është një dokument i klasifikuar që nuk i vjet në dispozicion partive politike. Dëgjova sot presidentin që shkresa apo informacioni është kërkuar nga komisioni hetimor dhe ai po përgatiste dërgimin e kësaj shkrese. Jo vetëm kaq, po me sa dëgjuam është kërkuar edhe që zoti Bendo, kryetari i Shishit, të raportojë në komision këtë çështje. Ajo që mund garantojë në emër të Partisë Demokratike është që nuk ka pasur kurrë dhe nuk do të ketë kurrë asnjë jo përgatitje, po tentativ apo mendim për të djegur apo dhunuar institucione. Megjithatë ka patur akuzat shumë nga mashkuranca, nga ministri i Brendshëm Lleshaj, se protestat tuaja kanë qenë të dhunshme. Për sa kohë, këtë e kemi sqaruar, po për sa kohë unë nuk ditje të lënduar qoftë edhe një individi vetëm në gjitha protestat e organizuara nga opozita, tregon që mund të ketë patur episode të caktuara që kanë te kaluar natyrën e një proteste apo tubimi le të themi normal, por në asnjë rast dhe asnjë rrethan nuk ka patur dhunë të organizuar nga opozita apo tentativ për të dhunuar, shkatruar, djegur institucionet. Prandaj dhe deklaratën e presidentit nuk e kemi marrë si akuzë ndaj Partisë Demokratike. Unë jam i bindur, presidenti ka më shumë informacion dhe kjo çështje besoj do të zbardhet edhe në ditët e vijme. Sot nga Partia Demokratike nëpërmjet zotit Kaso dhe Bylyk Bashi kanë dalë prova të reja për manipulimin e votave në 30 qershor. Përse vjoni me publikimin e manipulimit votave kur ju në përgjithësi të gjithë procesin nuk e njihni? Sepse detyra jonë si opozit është të kërkojmë zbatimin e ligjit. Dhe në këtë rast nuk bëhet fjalë për thjesht manipulim në aspektin administrativ të tij, po bëhet fjalë për krime zgjedhore. Dhe ne kemi bërë një kallëzim të detajuar, e kemi dërguar në prokuri që në muajin korrik, vëzhgusit ose BOD-rit konstatojnë që nuk ka asnjë veprim nga organi i prokurisë, dhe është detyra jonë të dalim dhe denoncojmë mosveprimin e një institucioni që ka përgjegjësi për të hetuar krimet zgjedhore dhe nuk ka hapur asnjë hetim për asnjë shkelje të natyrës penale të kryer në 30 qeshor. Ju si Parti Demokratike keni përpiluar edhe një raport që ja keni dërguar OSBE-s. Në raportin përfundimtar të OSBE Odirit, i gjetët të pasqyruara të gjitha objeksionet që ka pasur Partia Demokratike për votimet? Po, ne kemi dërguar një raport misionit të vëzhguzve të OSBE Odirit dhe pjesa dërmuese e shqetësimeve tona të faktuara në raportin e përgatitur, gjenden pasqyruara edhe në raportin përfundimtar të misionit të OSBE Odirit. Iliazaj, si e lexove raportin e OSBE Odirit? Zakonisht, kur dalin raportet të tilla, kemi dy qëndrime, ato të mazhorancës dhe ato të opozitës, por e vërteta është që në këtë raport, ndryshe nga herët e tjera, nuk gjetëm asnjëherë zgjedhje të lira dhe të ndershme. Shiko, ajo që më bë, në asnjëherë unë nuk kam gjetur zgjedhje demokratike. Thuashin që ishin të qeta, të rregullta, po nuk ishin zgjedhje demokratike. Nuk thuhet në asnjëherë asnjë raportit ndërkombëtarve dhe nuk kishte se si të shkruhesh. Pra, fakti që në 31 bashki kishte vetëm një kandidat të vetëm, në asnjë raport të paktën demokratike nuk ishin. Demokratike në kuptimin e garës, në kuptimin e zgjedhjeve. Unë kam konsideruar këtë raport si një raport të pa kuptim, të një palëzgjedhje që nuk kishin kuptim fare, nuk kishin në kuptimin substancial të tyre. Megjithatë, ajo që ka ngelur pending, besoj unë, nga 30 qeshori, dhe që pritet të shqyrtohet, dhe që raporti e theksonte shumë, ishte çështja e kushtetueshmërisë të 30 qeshorit apo jo. Dhe kam përshtypjen që nga 30 qeshori ajo çështje ka ngelur pending dhe raporti i OSBE Odirit theksonte fort vendimet e administratës zgjedhore, vendimet e kolegjit zgjedhor si të ndikuara ose të orientuara politikisht.
Pra ajo që na tha raporti OSBE Diri, me pak fjalë, ishin që zgjedhjet lokale nuk ishin zgjedhje të organizuara nga shteti shqiptar, por ishin zgjedhje të organizuara nga një forcë politike. Nga shteti shqiptar, sepse jo më kot, kushtetuta e Shqipërisë parashikon pjesëmarrjen e shumë institucioneve në procesin zgjedhor. Përcaktimi datës nga presidenti, marrja pjesë, sepse zgjedhjet janë një moment kombëtar, nuk janë një pale. Në këtë kuptim, janë shtetërore apo jo zgjedhjet e 30 qershorit, që kanë ngelur pending akoma, do të vendosen kur të ngrihet arbitri, që e kanë fjalën për gjykatën kushtetuese. Dhe kanë përshtypjen se derisa të ngrihet gjykata kushtetuese, debati për 30 qershorin nuk ishte kushtetues apo jo, do të mbetet dhe do ta vendosë vetë ajo. Që ishin zgjedhje jo demokratike, këtë nuk besoj se ka njerëz ta thojë që ato ishin zgjedhje demokratike. Ishin kushtetuese apo jo, kur të ngrihet gjykata kushtetuese, do ta shohim se kujt do t'i japi të drejtë, presidentit të Republikës apo parlamentit. Zoti Bardhi, pse nuk ishi dakord me 13 tetorin, datën e dekretuar nga presidenti i Republikës për zgjedhjet e reja lokale, ndërkohë që aleatët tuaj kishin një vullnet më të mirë? Ajo që ne kemi thënë është që zgjedhjet në Shqipëri zhvillohen vetëm datën e dekretuar nga Presidenti i Republikës, prandaj 13 tetor ne kemi konsideruar si ditë kushtetuese për zgjedhjet lokale. Më pas, marrja apo jo pjesë e Partisë Demokratike Opozitës në zgjedhje kushtetuese në një datë të caktuar nga Presidenti i Republikës është çështje e vendimarrjes së strukturave të secilës prej partive. Ne kemi gjykuar dhe gjykojmë fort që zgjedhjet nuk janë çështje date, zgjedhjet nuk janë çështje afati, zgjedhjet janë çështje standardesh. Dhe 30 qershori dhe standardet që prodhoi kjo ditë votimi e organizuar nga Partia Socialiste, na dhanë të drejtë që sako Edi Rama dhe kjo qeveri është organizatore e zgjedhjeve, sepse ka rol qeveria në zgjedhje, pra sigurisht kemi administratën zgjedhore, por ka dhe qeveria rolin e saj në zgjedhje. Në Shqipëri nuk garantohet dot një proces i drejtë demokratik. Zgjedhjet për ju janë çështje standardi, por janë zjedor. Në këtë pikë edhe çështje me apo paramën. Zonja Kryemadhi dje qartësisht në një intervistë tha që ne hym në zgjedhje me ose paramën. Për ne do të konvergoni në një mendim me aleatët tuaj? Pa diskutim. Pasi keni disa kohë që shprehni opinione të ndryshme në dalet publike. Secila parti politike sigurisht që ka identitetin e vet dhe mendimet e veta. Ne nuk pretendojmë që atë që them unë, mund ta mendoj apo ta thot edhe zonja Kryemadhi, se cili për nesh thot mendimet e veta. E rëndësishme është që në sjellje politike, apo në veprime politike, në akte politike, ne veprojmë si opozite bashkuar, që do thot mendimet individualet se cilës parti hidhen dhe diskutohen në tryezën e koalicionit të opozitës bashkuar, dhe ai vendim që merret nga tryeza e koalicionit të opozitës bashkuar, është vendimi koalicionit që respektohet edhe nga partit që mund kem patur një mendim të ndryshëm. Kështu kemi vepruar dhe në të shkuarën, jo të gjitha partit mund kemi qënë në një mendje, jemi mbledhur, kemi diskutuar, ka fituar argumenti më i fort dhe më pas të gjitha partit kanë ndjekur atë vendim. Në rastin konkret, nuk ka një çështje konkrete, një datë konkrete zgjedhjesh për para se cilës për partive, prandaj dhe se cila parti shpre mendimin e vetë, momentin kur të ketë një veprim politik apo akt politik për nërmar, do të mbledhet koalicioni, do të marrë një vendim dhe t'jeni sigur që do të jemi në unison të gjitha partitë politike. Ilja Zajnë, ju nga jashtë si e shihni opozitën dhe aksionin opozitar që në këto momente duket sigur ka stopuar. Flitet që do të ketë protesta në mes të tetorit, datë që përkon pikërisht edhe me momentin e marrjes vendimit për negociata. Po, më shumë se sa tim që na i cakton ajo protesta. Si e shikon opozitën tani? Unë mendoj që është duke u rikonceptuar, në kuptimin që sigurisht që kërkohet një strategji e re opozitës shqiptare. Nuk mund të jemi, mendoj unë, pastaj mund ta kem gabim, nuk mund të jetë e njëjta strategji si që filloj në shkurt. Betejat u bën, kauza dolën, në kuptimin që ishin të drejta e tjera me radhë, por për të korur sukses, sigurisht që tani opozita duhet të rikonceptoj strategjinë e saj nga e para. Që nuk është më strategji protestash? Jo, edhe mund të jetë. Kjo nuk do të thotë që nuk mund të jetë, unë e shof nga jashtë, pra në kuptimin që opozita nuk e ka stopuar, besoja, si thua, aksionin e saj, po është duke e rimenduar, dhe me të drejtë duke e rimenduar, sepse sigurisht që tani kërkohen energji shtesë, kërkohen rrugë të reja, dhe kërkohet ndoshta një strategji e re për të vajtur deri në fund këtij misioni, të cilën unë e konsideroj mision të drejtë për arsye të paktën publikisht që ka shprehur opozita. Për shembull, gjë e parë mendoj unë nga duhet t'ia filloj opozita shqiptare, është që të rigjej komunikimin me ndërkombëtarët.
Ne duhet ta themi dhe duhet ta pranojmë që politika shqiptare tani më është tripolare, nuk është dypolare. Për shkak të proceseve euroatlantike që ku ndodhet Shqipëria, megjithëse ndërkombëtarët në Shqipëri mund të gjykohen, mund të kritikohen, por besoj që nuk mund të përjashtohen. Do të thotë Partia Demokratike është angazhuar përderisa edhe në kryet marrëdhënieve me jashtë, kanë përshtypjen dhe e mbylla, kanë përshtypjen që pa mbështetjen edhe polit tre të politikës shqiptare që janë aleatë ndërkombëtar, se ne vetë ne e kemi zgjedhur që ti kemi aleat, vetë ne e kemi zgjedhur proceset euroatlantike. Madje po shtyjmë më tej argumentin. Vetë ne kemi ceduar sovranitetin tonë në favor të organizatave ndërkombëtare si BE-ja apo NATO. Është e shkruar në kushtet e Shqipërisë. Sepse nuk kemi qenë në gjendje asnjëherë të zgjidhim vetë kur do të na ceduar e kërkon procesin. Në këtë kuptim, duhet të rigjej opozita, duhet të rigjej sepse kauzën e ka të drejtë dhe kam përshtypjen që nëse mundohet sa duhet do gjej deri komunikimin dhe mbështetjen. Po, faleminderit zoti Bardhi, meqense jemi në minutën e fundit, desha t'ju pyes pak edhe për procesin e dieshëm ndaj Sajmir Tahirit, ish ministrit të brendshëm, aq shumë të anatemuar, të kritikuar edhe të akuzuar nga Partia Demokratike. Si i pat provat që u paraqitën në proces dhe atë pretendës për 12 vite burg. Mendoni që do të jetë Tahiri i pari zyrtar i lartë që do të përfundojë pas sekurave apo ne kemi bërë të qartë dhe koha po na jep të drejtë që gjithë ai proces gjyqësor dhe gjithë sjellja e organit prokurorisë me çështjen e Sajmir Tahirit është një show, pra janë në rol Sajmir Tahiri, prokuria dhe gjykata në të njëjtin rol, ato të mbrojtjes ish ministrit brendshëm Sajmir Tahiri. Pretencën 12 vjet burgim nga prokuria e shikoi në të njëjtën logjik apo linjë veprimi siç ishte edhe kërkesa për arrestim. Ju kujtoj që këtë javë kryeministri i Shqipërisë viziton Gjermaninë dhe sa herë përpara se viziton Gjermaninë, duke qenë se Gjermania e ka një nga kushtet për hapjen e negociatave, procesin e rregullt dhe dënimin e zyrtarëve të përfshirë në këtë dosje, përfshirë të përmendur me emër Sajmir Tahirin, Edi Rama gjithmonë përdor prokurorin për të bërë një lëvizje. Ju kujtojmë takimin dhe mund të hapni edhe kronikat tuaja. Dy apo tre ditë përpara takimit shkuar me kancelaren Merkel, nxiti prokurorin, bënte gjoja se kur kërkonte arrestimin e Sajmir Tahirit dhe pas takimit e pam gjithë që kjo nuk ndolli, në të njëjtën formë po vepron dhe tani. Unë dua të sjell në vëmendje të opinionit publik që të kërkosh për një person 12 vite burgim dhe me akuzën e trafikut ndërkombëtar të lëndëve narkotike, grupit strukturuar kriminal dhe kryesvera penale në kuadrat grupit strukturuar kriminal dhe ai të jetë në gjendje të lirë, kjo ndodh për herë të parë në 30 vite. Nuk ka ndodhur kurrë që ti të kërkosh 12 vite burg për një person që tregon se ka rrezikshmëri të lartë shoqërore, pra është i mundur të prishë provat dhe ai të gjykohet apo të hetohet në gjendje të lirë. Prandaj gjitha kjo është një show, e kemi thënë që në fillim Edi Rama është peng i Sajmir Tahirit për shkak të dosjes së vllajt vet dosjes Xibraka. Faleminderit Gazmend Bardhi, faleminderit Ervis Iliaza, i drejtori i Gazetës Liberale, nderuar televizionistë, parashikimi i motit dhe kthehemi sërish bashkë në studio.